Sekretari i përgjithshëm i PS-s Damian Gjeknuri ka qenë i pranishëm në një takim me shqiptarët në Londër, ku i ka ftuar ata të investojnë në Shqipëri. Gjatë bashkëbisedimit atje, Gjeknuri ka folur për ndryshimet në Shqipëri, ndërkohë që ka folur të pranishmëve për nismën e re të qeverisë, për amnistimin të ardhurave të fituara nga aktivitetet e lishme. Ne po ndërmarrim edhe një politikë tjetër shumë të guximshme. Ne shumë shpejt do të miratojmë edhe ligjin për amnistinë fiskale. Unë e di shumë mirë realitetin. Njerëz këtu mund të kenë punu dhe me emra tjerë, njerëz këtu punojnë dhe në punë zezë, pra nuk paguajnë masë taksa, punojnë në firma ndërtimi, punojnë masën... Ndër të tjera, Gjeknuri ka folur dhe rreth para gjykimit për çunat e Londrës, për të cilët shpesh flitet rreth përfshirës e tyre në aktivitete të palishma. Dhe nga njerë kam pështërsi edhe për transferat bankare për parat e tyre, se sepse autoritetet fillojnë në kërkojnë logaritë. Jam burokraci, ka para gjykim, se që është bota, se mbushu me para gjykim. Jo erdhën këta çunat e Londrës, jo erdhën këta bëjmë, njerës i si gjithjerë se çunat e Londrës, qatë kej jega. Kjo është mundësi shumë e mirë, se keni mundësi të legalizoni para tuaj dhe të investoni në Shqipëri. Më të gjithë takimit u fol dhe për investimet të cilat shqiptarët që jetojnë në Angli mund të bëjnë në vendin tonë. Të pranishëm ishin dhe dy deputetët socialistë Blerina Gjulameti dhe Lavdrim Krashe.